Përpara se të kalojmë në pjesën tjetër të emisionit, është momenti të japim sugjerimin tonë të ditës. Më i bukur i madje në fjalë ka të bëjë pikërisht me Biju, një body spray i cili na ka treguar se si mund të kemi një aromë fantastike. Vetëm një pas momentit të përdorimit, një herë do të qëndrojë në mënyrë të mrekullueshme 48 orë. Biju me Be Yourself është çfarë ne do të sugjerojmë si çdo ditë sot në ngjyrën pink e megjithatë, vajzat e mia të bukura që na ndjekin nga ekrani vet se kanë gjyra të ndryshme, jo vetëm në formën e body spray, por edhe si parfum. Zgjidhni mbi ju. Rikthehemi sërish të dashur miq për të kaluar në pjesën tonë të tretë të emisionit, aty ku do të flasim sërish për një tjetër temë të bukur, një temë e cila do të na sjellë gjëra interesante, por nga ana tjetër edhe disa këshilla të vlefshme, këshilla të cilat kanë të bëjnë me një faktor rëndësishëm, pikërisht me disa gjëra që neve na ndodhin kryesisht përgjatë momentit të fundjavës. Është e premte dhe mund të themi se energjia nuk është e njëjtë me atë që kemi të martën dhe të mërkurën. Nuk po them ditën e hënë, duke qenë se të hënën jo shumë prej nesh, e nisim javën me shumë pozitivitet, energji dhe lumturi, apo sido që do ne ta them, me motivime tjera e tjera, pavarësisht se ne jemi munduar që në shumë rubrikat të ndryshme të japim këshilla se si mund ta nisni ashtu. E në fund të javës ndihemi të lodhur, të raskapitur, na ka lodhur shumë shkolla, na ka lodhur fakulteti, gjimnazi, sido qoftë në çfarëdo lloj moshe që jeni, nëse jeni pjesë e gjeneratës Z, konsiderojeni si një gjeneratë e cila lodhet shumë shpejt, unë i marr vetë këto kritika, nuk mund të them dot një herë një fjalën u lodha sepse të gjithë do gjërmojnë e të thonë që jo po që pse ju duhet jeni të rinj, duhet keni energji, me gjitha të ndodh dhe ka dersa arsye pse në të premten ndihemi shumë të lodhur. Shumë kompani në fakt e kanë siguruar që edhe ditën e premte, po disa të tjerë që punojnë edhe të shtunën janë munduar që të shtunën, të jenë të tillë të punojnë më pak, të dalin pak më herët nga puna, për arsye se fundi javës sjell një rendiment jo shumë të fort fizik. Por pse? Djenja e lodhjes ekstreme ose kronike mund të nënkuptoj se diçka po ndodh me imunitetin e trupit ton, paralajmërojnë mjekët. Kur sistemi ynë imunitar është në gjendje të mirë, funksionet e tjera të trupit funksionojnë ashtu siç duhet. Mirë po, nëse imuniteti ynë dobësohet, a indikon pothuajse në të gjitha funksionet e trupit. Simptomat e tjera që mund të tregojnë imunitet të dobësuar përfshin. Nëse po ndjeni që duart dhe këmbët tuaja janë disi më të ftohta se zakonisht, kjo tregon se jeni lodhur dhe ka arsye patjetër për këtë. Java është shumë e ngarkuar dhe mund të themi se nuk është aq e lehtë që ju të keni një rendiment shumë të fortë për ta përballuar. E megjithatë, nëse ndodh kjo, duhet ndoshta edhe të bëni ndonjë vizitë mjekësore për të qenë paksa më të qetë, duke qenë se kjo pikë e parë rezulton të jetë më kritikja dhe më seriozja. Për të vijuar me të dytën, pika e radhës ka të bëjë me një temperaturë që ndoshta mund të jetë edhe pak sa e ngritur dhe patjetër që mund të kthehet në një problem. Të ndjerit i lodhur nuk ka të bëjë vetëm me ambientin tonë se si mund të jemi çdo ditë edhe le të themi gjendjen tonë emocionale, por padyshim që ka të bëjë edhe me detaje fizike që her pas here ne të rinjt nuk i marrim shumë seriozisht. Por nëse unë do të kaloj tashmë tek pika e tretë, e cila ka të bëjë edhe me pak dhimbjen e kokës, pa dyshim që si të rinj që jeni dhe pjesë e gjeneratës Z, duhet të keni shumë kujdes me këtë pjesë. Me gjitha të, do të aserim pak sa më në detaj. Kjo është një gjendje që mund të kalohet me më shumë pozitivitet, nëse dëshironi që t'ju transmetojmë disa këshilla apo udhëzime të rëndësishme. Dy sugjerimet e radhës kanë të bëjnë me të fjeturit mjaftueshëm dhe të bërit aktivitet fizik. Nëse dëshironi që fundjava juaj të mos jetë e mërzitshme për të fjetur gjumë dhe për të çlodhur plotësisht duke qëndruar vetëm në shtëpi pa bërë ndonjë aktivitet fizik, atëherë jeni në rrugën e gabuar. Edhe java nuk do të nisë më me të njëjtin aktivitet apo energji që duhet. Duhet të bëni sa më shumë aktivitet fizik për gjatë fundjavës. Ne e kemi thënë her pas here dhe kjo do të jetë një nga mënyrat e cilat do t'ju shpëtoj jetën. Është shumë e thjeshtë, mjafton që të dëshironi dhe të keni vullnet, mund t'a bëni dhe në shtëpi me disa ushtrime të thjeshta fizike. Nisni dhe konsumoni ushqime që janë kundër lodhjes, do të thoni, po për çfarë ke fjalën? Edhe unë personalisht nuk isha shumë e informuar sa i përket kësaj pjese, sepse patjetër që janë informacione të cilat vijnë nga studime të rëndësishme dhe shumë serioze. Por cilat mund të jenë këto këshilla që mund t'ju japim rreth ushqimit të cilat do t'ju ndihmojnë që të ndiheni më të çlodhur? I shohim tani me detaje. Magnezi, një qetësues i vërtet natyral i stresit, do t'ju ndihmojë të qëndroni në formë gjatë ditës. Vitamina C, nga ana tjetër, do t'ju forcojë sistemin tuaj imunitar dhe do t'ju jap nxitje. P
për pos punës të lodhshme, apo le të themi ngarkesës së përditshme që ne kemi, të mësuarit shumë në shkollë, të qenurit në punë, po ashtu njëkohësisht, sepse ne kemi kuptuar nga të gjithë të rinj që kemi të ftuar në NEK se bëjmë disa gjëra njëkohësisht. Dhe për te lodhjes fizike, një pjesë e cila duhet paralelizuar ka të bëjë edhe me emocionet tona, është vërtet e rëndësishme që të mundoheni të mbani sa më larg emocionet dhe përjetimet negative. E di që është shumë e thjeshtë ta thuash, por do t'i bëni një të mirë shumë të madhe shëndetit tuaj fizik, shëndetit tuaj le të themi emocional, por edhe vetë do të ndiheni krejtësisht të çlodhur nëse do të mendoni pozitivisht, ose të paktën shmangni sa më shumë emocionet negative. Pavarësisht nëse gjatë gjithë ditës ose para se të shkoni në shtrat, mendimet negative ju shpenzojnë energji, kushtojeni disa minuta vetes tuaj nëse jeni të mbi ngarkuar. Përkundrazi, mos e dëmtoni atë. Lëreni pas të shkuarën dhe të këqija që mund t'i keni përjetuar. Hapi radhës, të paktën merrni 30 minuta kohë për të relaksuar. Ndonjëherë gjanë e çuditshme, por mund të lini telefonin pas, mund të lini çdo gjë pas, dhe thjesht të relaksoheni. Është shumë e rëndësishme që edhe të reflektoni ndonjëherë për gjërat që keni bërë gjatë javës pa u mërzitur, për gjërat që ju presin për javën tjetër dhe kështu do t'i jepni vetes një ndjesi çlodhjeje. Të marrësh kohë për veten do të thotë gjithashtu të përqendrohesh tek gjëja thelbësore. Ti, izolohu një herë pas here për të marrë frymë, thellë me sy të mbyllur. Nëse jeni adhuruesi meditimit ose jogës, praktikojeni këtë në shtëpi. Urojt kemi qenë sadopak efektiv në këshillat që kemi dhënë deri më tani, nëse ju përgjat fundjavës apo sidomos ditën e premte ndiheni të lodhur, nëse do t'i zbatoni këto, atëherë do t'i shpëtoni veten tuaj dhe do t'ndiheni më të mirë dhe shumë më pozitiv. Ishte kjo çfarë kishim përgatitur deri më tani, duke uruar që të treja pjesët e emisionit t'ju kenë pëlqyer për t'ju lënë takim si gjithmonë ditën e hënë. E megjithatë, mos harroni që ne të dielën në mëngjes, jemi në ritransmetim me Next Best, më të mirat e javës. Deri atëherë, si çdo i ri që më ndjek nga ekrani dhe e di se çfarë duhet të bëj, tashmë e keni kuptuar dhe besoj se e keni mësuar çfarë them zakonisht. Bëni qef, shijojeni fundjavën, çmonduni dhe bashkë shihemi të hënën. Miropafshim.